Kryeministri Edi Rama ka marrë në Gjermani mbështetjen e kancelares Angela Merkel për çeljen e negociatave në qershor, por kjo e fundit kërkon që deri atëherë ecuria e progresit të mos ndalet. Gjermania dëshiron t'ju mbështesë, Gjermania dëshiron të jetë dobishme në mënyrë që ne mund të shohim me të vërtet progresin që duhet të marrim një vendim në qershor. Kancelaria Gjermane është e bindur se të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor duhet të kenë një perspektivë europiane për të bërë pjesë e Unionit Evropian, por sipas saj për Shqipërinë ka disa parakushte për të hyrë në procesin e negociatave. Shqipëria ka punuar fort në disa drejtime, ekzistojnë disa kushte për fillimin e negociatave të pranimit. Ne do të japim opinionin ton përfundimtar gjatë javëve të ardhshme, nëse ka ende gjëra për të bërë, nëse ka progres të mjaftueshëm dhe gjithashtu ta diskutojmë këtë me homologët tanë europian. Zonja e hekur të Gjermanisë garantoi shefin e qeverisë shqiptare se e ka mbështetur dhe do vijoj ta mbështesë vendin ton me çuarjen përpara të reformave të rëndësishme. Më lejoni të them në mënyrë eksplicite se Shqipëria ka nisur projekte të rëndësishme reformash dhe se është bërë përparim, sjell këtu ndërmend vlerësimin e disa qindra gjyqtarëve dhe prokurorëve. Kjo gjithashtu forcon sistemin ligjor në tërësinë dhe besueshmërinë. Ne e dim se tani kontrolli duhet të zgjerohet edhe në polici. Unë vetëm mund ta inkurajoj kryeministrin të vazhdojë në këtë rrugë. Nga ana e tij, kryeministri Edi Rama nuk ka kursyer sinqeritetin, duke thënë se ndiejë emocionuar në krah të Merkel. Gjermanëve numërnjoi qeverisë si foli për progresin në disa pika që më herët dukeshin të pabesueshme. Takimin tonë të parë këtu ka qenë prill i vitit 2014. Ne kemi folur edhe për domosdoshmërinë e ndërmarrjes së një reforme të thellë të drejtësisë. Dhe një vit më pas në Tiranë, unë i kam shtruar kancelares nevojën për të mbështetur idenë vetingut. Rama vijoi mëtej se Shqipëria nuk duhet të humbas kohë në pritje të hapjes së negociatave për antarësim, për shkak se Shqipëria e meriton atë. Dhe unë shpresoj shumë që të marrim në mbështetjen e Gjermanisë dhe të kancelares në qershor. Mbylljen e konferencës Rama e bëri me një shprehje të huazuar, por me pak ndryshim nga ana e tij. Është vendi ku muslimanët krishterë të rritur e të rinj, nga veriu apo nga jugu, kanë një fetë përbashkët, që është Europa.